I ftuari I ditës. Miqtë e Radio Ngjallja, kemi kaluar në rubrikën I ftuari I ditës. Me mua në studio është katekisti I kishës ortodoks Aleksandër Dimroçi. Aleksandër, duke dashur të flasim për kishën, çfarë mund të themi për të? Pse e quajmë kishë shenjtë katholike dhe apostolike? Po, faleminderit e sido që sjell sërish në vëmendje këtë temë. Është mirë që të kuptojmë edhe termin kish, se çdo të thot edhe vendi ku ne veshëm dhe adhurojmë Perëndin, pra tempulli ynë që quhet kish. Është mirë që të dim, të mësojmë edhe të kuptojmë për kishën, jo thjesht si ndërtesë, por edhe si një institucion hyj njerëzor. Pra I perëndishëm dhe njerëzor. Fjala kish kupton ata që janë thirrur si një popull I veçantë për të kryer një detyrë të caktuar. Kisha e krishterë është, si thuash, asambleja e popullit të zgjedhur të Perëndisë, e thirrur për të mbajtur fjalën e tij dhe për të bërë punën dhe vullnetin e tij në botë dhe në mbretërinë qellore. Në shkrimin e shenjtë, kisha quhet trupi I Krishtit. Gjithashtu quhet edhe nusja e Krishtit, siç e kemi në letrën drejtuar Efesianëve ose në zbules. Gjithashtu quhet edhe tempulli I Perëndisë së gjallë dhe shtylla dhe mburoja e së vërtetës. Kisha është një, sepse Perëndia është një, dhe sepse Krishti dhe Shpirti I Shenjtë janë një. Mund të jetë vetëm një kishë dhe jo shumë. Dhe kjo një kishë, meqense uniteti I saj varet në Perëndin, Krishtin dhe Shpirtin e Shenjtë, kurrë nuk do të jetë e ndarë. Sipas doktrinës ortodokse, kisha është e pandarë. Kisha është e padukshme, gjithashtu themi. Njerëzit mund të jenë brenda ose jashtë, por ata nuk mund ta ndajnë atë. Sipas mësimit ortodoks, uniteti I kishës është uniteti I lirë I njerëzit në të vërtetën dhe në dashurinë e Perëndisë. Një unitet I tillë nuk është themeluar nga ndonjë autoritet njerëzor apo nga ndonjë autoritet ose fuqi, si themi, juridike, por nga vetë Perëndia. Në masën gjithashtu që njerëzit janë në të vërtetën dhe dashurinë e Perëndisë, ata janë antarë të kishës së tij. Të krishterët ortodoks besojnë se në kishën historike ortodokse ekziston mundësia e plotë e pjesëmarrjes totale në kishën e Perëndisë dhe që vetëm mëkatet dhe rrugët e gabuara njerëzore, siç janë erezit, I nxjerrin njerëzit jashtë këtij uniteti. Në grupet e krishtera jo ortodokse, ortodoksët mendojnë se janë disa doktrina të gabuara që ndryshojnë sipas grupeve dhe që nëse këto pranohen dhe ndiqen nga njerëzit, do të jenë një pengesë për unitetin e tyre të përkryer me Perëndin dhe kështu do të shkatrojnë unitetin e vërtet të kishës. Brenda unitetit të kishës, njeriu është njeri I vërtet. Është ai për çfarë u krijuat të jetë dhe mund të rritet në jetën hyjnore në bashkim, në kungim me Perëndin, me anë të Krishtit dhe Shpirtit të Shenjtë. Uniteti kishës nuk prishet nga koha dhe hapësira dhe nuk kufizohet vetëm tek të gjallët që rrojnë pra mbi dhe. Uniteti kishës është unitet I Trinisë së Shenjtë dhe I gjithë atyre që jetojnë me Perëndin. Ëngjëjt e shenjtëruar, flasim këtu të drejtët që kanë ndëruar jetë, edhe ata që rrojnë mbi dhe sipas porosive të Krishtit dhe fuqisë së Shpirtit të Shenjtë. Themi gjithashtu se kisha është e shenjtë, sepse Perëndia është I shenjtë, edhe sepse Krishti dhe Shpirti I Shenjtë janë të shenjtë. Shenjtëria e kishës vjen pra nga Perëndia. Dhe antarët e kishës janë të shenjtë në masën, themi, që ata jetojnë në kungim me Perëndin. Brenda kishës toksore, njerëzit marrin pjesë në shenjtërinë e Perëndisë. Mëkati dhe gabimi I ndajnë ata prej kësaj shenjtërie hyjnore dhe I ndajnë ata gjithashtu prej këtij uniteti hyjnor. Kështu antarët toksor edhe institucionet e kishës nuk mund të identifikohen si të tillë me kishën, pra si të shenjtë. Besimi dhe jeta e kishës në tokë shprehet në doktrinat e saj, misteret e shenjta, në shkrimet, shërbesa dhe shenjtorët të cilët mbajnë unitetin esencial të kishës
dhe që mund të pohohen me siguri si të shenjta për shkak pra të pranisë dhe veprimit të Perëndis në ato. Kisha gjithashtu quhet edhe katholike. Pse quhet kështu? Kisha është katholike për shkak të lidhjes së saj me Perëndin, me Krishtin dhe Shpirtin e Shenjtë. Fjala ose emërtimi që japim kishës katholike do të thotë se është e plot, është e tërë, e gjithë, që nuk i mungon asgjë. Vetëm Perëndia është i plot dhe realitet total. Vetëm në Perëndin nuk mungon asnjëgjë. Disa herë përgjithshmëria e kishës është kuptuar në kuptimin e universalitetit të kishës në tërë hapësirën dhe kohën. Ndonëse është e vërtet që kisha është universale për tërë njerëzit në të gjitha kohët, në të gjitha vëndet, ky universalitet nuk është kuptim real i termit katholik, pra e përgjithshme, kur përdoret për të përcaktuar kishën. Ky term që u përdor për të përkufizuar kishën, që nga dekadat e para të shekullit të dytë, ishte më tepër një përkufizim i cilësisë sesa i sasisë. Duke quajtur kishën të përgjithshme, do të thotë përkufizosh si është ajo, do më thënë e tërë dhe e plotë, që përfshin gjithçka dhe ku nuk mungon asnjëgjë. Edhe më përpara se kisha të përhapej në tërë botën, ajo ishte përkufizuar si e përgjithshme. Madje kisha fillestare e apostujve, flasim këtu për në Jeruzalem, ose edhe kishat e hershme siç ishin në Antioki, në Efes, në Korinth, ose edhe në Rom, ishin të përgjithshme. Këto ishin të përgjithshme, si që është sot çdo kishë ortodokse. Sepse asnjë gjë esenciale nuk u mungon të atyre për të qenë kisha e vërtet e Krishtit. Vetë Perëndia është zbuluar i plot dhe është i pranishëm në çdo kishë, me anë të Krishtit dhe Shpirtit të Shenjtë, duke vepruar në komunitetin lokal të besimtarve me doktrinën e saj apostolike, me shërbesën dhe misteret, duke mos dashur asgjë shtesë që të mund të marrë pjesë plotësisht në mbretërinë e Perëndisë. Prandaj, për të besuar në kishën si të përgjithshme, duhet shprehur bindja që plotësia e Perëndisë është e pranishme në kishë dhe që asaj nuk i mungon asgjë nga jeta e bollshme, nga kjo jetë që Krishti i jep botës në Shpirtin e Shenjtë. Duhet pohuar që kisha është me të vërtet të plotësuarit ose të mbushurit e ati që mbush të gjitha në të gjitha, si që në mëson dhe Apostull Pavli në dy letrat të ti drejtuar Efesianve dhe një tjetër letër drejtuar Kolosianve. Dhe e fundit për këtë, për ta rezervuar këtë pyetje që bët ju, fjala apostolike që themi për kishën, pra ne jemi një kishë ortodokse apostolike, përshkruan atë që ka një mision. Pra kisha ka një mision, atë që është dërguar të kryej një detyrë. Krishti dhe Shpirti i Shenjtë janë apostolik, themi, sepse që të dy janë dërguar nga Ati në këtë botë. Jo vetëm që kjo përmendet shumë herë në shkrimin e Shenjtë që Krishti është dërguar nga Ati, edhe Shpirti është dërguar me anë të Krishtit prej Atit, por gjithashtu thuhet haptazi që Krishti është apostulli i rrëfimit ton, siç pohon Shën Pavli në letrën drejtuar Hebrejve. Ashtu si Zoti Jezu Krishti dërguar nga Perëndia, ashtu dhe vetë ai, pra Krishti, zgjodhi dhe dërgoi apostujt e tij. Ashtu si Ati më ka dërguar mua dhe unë ju dërgoj juve, merrni Shpirtin e Shenjtë, u tha Krishti i ngjallur nxënësve të tij. Kështu, apostujt shkuan në tërë botën duke u bërë kështu themeli parë i kishës së krishterë. Në këtë kuptim, kisha është quajtur apostolike. Pra, së pari, ajo është ndërtuar mbi Krishtin dhe Shpirtin e Shenjtë, të dërguar nga Perëndia mbi apostujt, të cilët ishin dërguar nga Krishti, të mbushur me Shpirtin e Shenjtë. Dhe së dyti, kisha në antarët e saj tokësor është vetë e dërguar nga Perëndia, që të dëshmojë për mbretërinë e tij, për të mbajtur fjalën e tij dhe për të bërë punët dhe vullnetin e tij në këtë botë.
Ne të krishterët ortodoks, besojmë në kishën ashtu si që besojmë në Perëndin, në Krishtin dhe në Shpirtin e Shenjtë. Besimi në kishën është një pjesë e pohimit të besimit të besimtarve të krishterë. Kisha është në vetvete një objekt besimi si realitet hyjnor i mbretërisë së Perëndisë që është dhënë njerëzve nga Krishti dhe Shpirti Shenjtë. Komuniteti hyjnor i themeluar nga Krishti, kundër së cilës dyert e ferrit nuk do të kenë fuqi. Kisha dhe besimi në kishën është një element themelor i doktrinës dhe jetës së krishterë. Pa kishën pra si një realitet hyjnor, si një realitet mistik, shpirtëror dhe me jetën e misteret në mes të kësaj bote të rënë dhe mëkatare, nuk mund të ketë kungim të plot dhe të përkryer me Perëndin. Themi gjithashtu se kisha është dhuratë e Perëndisë në botë. Ajo është dhurata e shpëtimit, e njohurisë dhe e ndriçimit, dhurata e faljes së mëkateve dhe e fitores mbi errësirën dhe vdekjen. Ajo është dhurata e kungimit me Perëndin, me anë të Krishtit dhe Shpirtit të Shenjtë. Kjo dhuratë është totalisht, një herë dhe përgjithmonë, pa rezerva nga ana e Perëndisë. Ajo mbetet përgjithmonë deri në mbarim të kohës. Është dhurat e pathyeshme dhe e pamposhtur. Njerëzit mund të mëkatojnë dhe të luftojnë kundër kishës. Besimtarët mund të largohen apo dhe mund të ndajnë nga kisha. Por kisha vetë, që është shtylla dhe mburoja e së vërtetës, si thot apostulli, mbetet përgjithmonë. Dhe do doja paksa të përmendja dhe mësimin apostull Pavlit në lidhje me temën tonë. Perëndia i vuri të gjitha nën këmbët e tij, nën këmbët e Krishtit, edhe e bëri atë krye mbi të gjitha në kishë, e cila është trupi i atij, të mbushurit e atij që mbush të gjitha mbi të gjitha. Sepse me anë të atij kemi të hyrët me një frym tek Ati. Prandaj nuk kemi më të huaj e të jashtëm, por bashkëqytetar të shenjtorëve e shtëpiak të Perëndisë, sepse u ndërtuat mbi themelin e apostullëve të profetëve, ku guri çipit është Krishti, mbi të cilin të ndërtesa e lidhur dhe e përmbledhur rritet në tempull të shenjtëruar mbi Zotin, mbi të cilin edhe ju jeni ndërtuar bashkë që të rri Perëndia me anë të Shpirtit. Krishti e deshi kishën dhe e dha veten e tij për atë, që ta shenjtëroi, duke e pastruar atë me anë të larjes së ujit, me anë të fjalës, që ta nxjerr atë përpara vetes së tij, kishë të lavdëruar, pa njolla, pa rrudha apo në një gjë të tillë, por që të jetë e shenjtëruar dhe pa tëmet. Ky është një mister i madh. Krishti dhe kisha. Citova apostull Pavlin në letrën e tij drejtuar Efesianëve. Aleksandër, një pyetje të fundit. Përveç shkrimit të shenjtë, kisha një si burim të dytë dhe mësimet e saj dhe traditën. Çfarë është tradita e kishës dhe cila është rëndësia saj? Tradita e krishterë apo e dhjatës së re është quajtur gjithashtu edhe tradita apostolike dhe tradita e kishës. Pjesa qendrore e shkruar e kësaj tradite janë shkrimet e dhjatës së re, pra librat e dhjatës së re, Ungjit dhe shkrimet e tjera të kishës apostolike, dhe të gjitha këto formojnë zemrën e traditës së krishterë dhe madje janë burimi dhe frymëzimi kryesor i tërë zhvillimeve të mëvonshme në krishterim. Kjo traditë krishterë është pasuar, si thua, brez pas brezi, në kohë dhe në hapësirë. Tradita si fjalë ka po atë kuptim, pra është ajo që pasohet, që si thua, që transmetohet nga njëri tek tjetri. Pra tradita e shenjtë është ajo që është pasuar dhe transmetuar brenda kishës, qysh prej kohës së apostullëve të Krishtit deri në ditët tona. Megjithatë, tradita e shenjtë nuk është kufizuar vetëm në dokumente të shkruara, në shkrime, dhe nuk është vetëm një grup shkrimesh, pra ajo është jeta edhe është përvoja tërësore të kishës, që është transmetuar nga një vend në tjetrin, nga një brez tek tjetri. Tradita është jeta e vërtet e vetë kishës, e cila udhëhiqet dhe frymëzohet prej Shpirtit të Shenjtë. Dhe këtu do ndalesha dhe do thoja se ndërmjet elementëve që formojnë traditën e shenjtë të kishës,
është shkrimi I Shenjtë në vend parë, pastaj vjen jeta liturgjike e kishës dhe lutja e saj. Pastaj janë vendimet dogmatike të saj, veprat e saj të aprovuara nga sinodet e kishës. Pjesë e traditës kishtare janë shkrimet e etërve të kishës, janë jetët e shenjtorëve, e drejta kanonike. Dhe së fundi mund të them edhe tradita ikonografike së bashku me format të tjera të frymëzuara të shprehjeve krijuese artistike. Këtu nërkuptojmë muzikën bizantine, arkitekturën e të tjerë. Dhe me qënë se pjesë e traditës së kishës, siç përmenda më lart, janë dhe shkrimet e etërve të shenjtë të kishës sonë, duke folur më parë edhe në përgjigjen e pyetjes suaj në lidhje me kishën, do doja të ndanim së bashku disa nga thënjet ose mësimet e etërve të kishës, të cilët ishin të ndriçuar nga shpirti I shenjtë. Në lidhje për shembull me një temë, po marrim një temë që ta kuptojmë, në lidhje me parësi në kishë. Për shembull, Shën Agustini thotë se Shën Petro nuk ishte parësi mbi apostujt, por ndër apostujt. Dhe Krishti u tha atyre, unë do të ndërtoj mbi veten time, unë nuk do të ndërtoj mbi ju. Gjithashtu, një tjetër shenjtor I kishës sonë, Shën Vasili Qesaris, thotë, kisha, shtëpia e Zotit, u ndërtua mbi themelet e besimit të apostujve dhe profetëve. Shën Jeronimi, I cili jetoi midis shekullit 4 dhe 5, tek libri 6 mbi Ungjillin sipas Mateut, thotë, Krishti është shkëmbi, I cili lejoi që apostujt e tij mund të quheshin shkëmbinj. Perëndia e ka ndërtuar kishën e tij mbi këtë shkëmb. Edhe Shën Petro u quajt shkëmb nëpërmjet këtij shkëmbi, pra nëpërmjet Zotit. Një tjetër shenjtor, Shën Ambrozi, aftë I kishës sonë, thotë se besimi është themeli I kishës. Nuk ishte prej personit, por prej besimit të Shën Petros që u tha se portat e ferit nuk do ta mundin atë. Sigurisht është pohimi besimit, I cili mposhti fuqit e ferit. Isu Krishti është shkëmb. Shkëmbi yt është besimi yt, dhe besimi është themeli I kishës. Nëse ti je shkëmb, ti duhet të jesh në kishë, sepse kisha është ndërtuar mbi shkëmb. Pra, flasim për shkëmbin si një besim I patundur, I sigurt tek Zoti, por edhe vetë Zoti identifikohet si shkëmb I besimit, një besimi të sigurt. Shkëmbi mbi të cilin Krishti do të ndërtojë kishën e tij nënkupton besimin e pohimit, thot Shën Joan Gojarti. Gjithashtu, Shën Grigori Nisës thot, e citoj, para së gjithash, ne sot përkujtojmë ata të cilët kanë ndriçuar si një dritë madhështore dhe verbuese për besimin të thellë. Dua të them Shën Petrin, Shën Joanin dhe Shën Jakovin, të cilët janë princër të urdhërit apostolik. Apostujt e Zotit ishin yje që ndriçuan kudo në përqiej. Krerët dhe udhëheqësit e tyre, Shën Petri, Shën Jakovi dhe Shën Joani, martirizimin e të cilve e festojmë, vuajtën në shumë mënyra. Shën Petri mori dhuratën e lavdis e përshtatshme për dignitetin e ti. Shën Jakovit ju prekoka, duke aspiruar tek vendi që ndodhet në nëzotrimin e Krishtit, I cili është me të vërtet kreu I ti. Sepse kreu I burrit është Krishti, I cili është në të njëjtën kohë kreu I kishës. Apostujt e shenjtë janë themelet e kishës, shtylla dhe mbështetja e besimit. Prej tyre rrodhën rroket me bollëk të doktrinës hynore, thot Shën Grigori I Nisës. Gjithashtu një tjetër shenjtor, Shën Hilarioni, në librin e tij të dytë mbi Trinitetin thot: Unë mendoj se nga shkëmbi ju duhet kuptoni besimin e patundur të apostujve. Një tjetër atë I kishës sonë, Shën Qipriani thot: Shkëmbi është uniteti besimit, jo personi I Petrit. Një tjetër shenjtor I kishës Shën Qirili Aleksandris në shekullin e 5
na mëson. Fjala shkëmb ka vetëm një vlerë treguese. Ajo nën kupton besimin e patundur dhe të vendosur të apostujve. Një tjetër shenjtor shumë i dashur dhe popullor në kishën ortodokse është Shën Joan Gojarti, i cili thot: "Shihni," dhe këtu përmend tek veprat e apostujve, "pas Shën Petrit vjen Shën Pavli, i cili flet dhe asnjë njeri nuk i del kundër. Shën Jakovi e vështron dhe qëndron i qet, ndonse parësia e kishës i ishte besuar atij." Këto pra dhe të tjera citime dhe mësime që etër të shenjtë apostolik dhe mbas periudhës apostolike kanë lënë të shkruara kishës dhe janë mësime të cilët burojnë nga ndriçimi i shpirtit të shenjtë dhe të cilët i trashëgojmë sot e kësaj dite. Këto ishin pra disa nga mësimet e etërve të kishës, të cilët kanë shkruar dhe si shtam shkrimet e tyre janë një pjesë e traditës kishës son dhe vinë nga një eksperiencë e gjallë dhe përjetimi tyre, por dhe i popullit Perëndis që përjetoi fjalën e Ungjillit në praktik, në jetë dhe të gjithë këta për ne janë shembuj dhe fanar ndriçues në udhëtimin ton për në mbretërinë e qeve. Edhe diçka të fundit, përderisa kisha vazhdon të jetoj për frymëzimin të shpirtit të shenjtë, tradita e shenjtë e kishës do të vazhdoj të rritet dhe të zhvillohet. Ky proces do të vazhdoj deri në ardhin e mbretërisë së Perëndis deri në mbarim të kohës. Aleksandër, të falenderoj që ishe me ne në studio, të ndëruar dëgjues, që ndroni me programin e Radio Ngjallja. Ndoqët i ftuari i ditës.